Zemërsisht ju, të gjithë antarët dhe antarët e Partisë Demokratike të degëve të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Ne sot kemi hyrë në fushën e betejës. Duhet kuptohemi, të gjitha përpjekjet tona të gjertanishme kanë qenë përpjekje për të ngritur në këmbë, për të dëshmuar vetën tonë si opozitë e vërtetë, si parti demokratike e rithemeluar. Tani ne vim në fillimin e betejës. Vim në fillimin e betejës sepse shqiptarët, jo vetëm në Shqipëri, masivisht dhe në tërsi, por kudo që janë, presin nga Partia Demokratike, opozita shqiptare, shpëtimin nga kjo klik, nga ky njeri, i cili ka vendosur monizmin më të shëmtuar në Shqipëri, monizmi i tij sot qëndron në rrafshin e shtetit ligjor, disa shkallë më poshtë se sa monizmi i Vietnamit socialist, në të cilin Partia Komuniste është forcë udhëheqëse hegemone me kushtetutë. Me kushtetutë. Pra, nuk është pluralizmi, si që thot kushtetuta jonë, është monizmin kushtetut e tyre, me gjithate shtetin ligjor, ata e kanë katër shkallë më në rregull se që kemi ne në situatë katastrofale. Edi Rama duhet largohet nga pushteti. Që Edi Rama duhet largohet nga pushteti e kanë thënë qindra herë, mijëra herë shqiptarët. Por tani ka ardhur koha që duhet ta shndrojmë në realitet këtë leitmotiv, këtë moto. Nuk mund të qëndrojmë në pushtet një njeri i cili me firmë dhe vullë vjedh qindra milion euro taksëpaguesve shqiptar. Nuk mund të qëndrojë në pushtet një kryeministër që fluturon me charter, udhëton me charter 137 herë, dy herë më shumë se presidenti i vendit më të fuqishëm në botë. Dhe u thotë qytetarëve të vendit vetë sikur të ishin dele, se unë e bëj për ta promovua avionin e Air Albania. Pa çka se avioni, charter, ka koston, si pas rrugve, nga 150, 150, gjerë në 300.000 dolar. Pa çka se shkon nga Tirana në New York, dhe nga New Yorku në Tampa, në Florida, për të pa me 5.000 euro biletën me charter. Dhe u thot pastaj,
Se kjo më kushton sa gjysme e biletës business class. Nuk ka njëri në botë që talët me qytetarët e vetë si talët ky. Nuk ka, nuk mund të ndodhi. Urdhroni se ç'bën me pedagogët. E diskutuam dhe një mbledhje tjetër. Paguan shoferin e fondit shqiptar të zhvillimit 4 herë më shumë se një pedagog. Kjo është e qëllimshme. Si t'i largojmë edhe këta që edhe këta mësin dhamës nga Shqipëri dhe të mbyllim universitetet, t'i shujmë. Ky po krijon pasuri prallore për vetën e tij. A e dini ju se sot në Republikën e Shqipërisë nuk hipet dot një leje ndërtimi? Me sipërfaqe trulli më shumë se 200 metra pa firmën e kryeministrit. Po ju garantoj se një centralizëm i tillë nuk ka ekzistuar kur në diktaturën më të egër që ka patur Europa dhe ka qenë diktaturë e Enver Hoxhës. Ç'është kjo? Kjo është vetëm si të vjenish ryshfete në të katër anët e Shqipërisë. Ky njeri ka tejkaluar ligje, kushtetut, norma morale, standarde dhe çdo gjë. Ky njeri ka bërë shqiptar të huaj në vendin e tyre. I thoshtë të studentë nxansin Kolonjë. Shkollën e mërëmetove dhe të falneroj, thoshtë, po brana bangat janë si janë. Sepse vetë u thonë me charter. Internet nuk kemi. Sepse blerin instalime 4 milion. A mundet i njërit mund të talët me një popull në të mënyrë? Nuk mundet. Ai, e them dhe njëherë, tani jemi në betej. Jemi në betej. Edhe se cili demokrat e demokrat, a simpatizant dhe antar i unit, duhet ta konsideroj se ne jemi në betej. Mi caktuat datën 12 si ditën e protestës më të fuqishme që ka njohur Shqipëria. Por kjo do jetë kohë protestash. Mos kemi asnjë iluzion. Nuk ka vota me votim me Edi Ramën. Nuk ka votim. Ky na sfidoi haptas në Peshkopi. Do ta bëjmë tërmet tsunam në vend se si kriminal elektoral të ishte në burg. Zotohet se prap do na vjen vota. Ky e ka shtruar në fiktiv pluralizmin, në fiktive partinë demokratike, në fiktiv parlamentin, ju s'mund ta imagjinoni se çfarë klubi i neveritshëm është parlamenti shqiptar. Ju s'mund të imagjinoni se si funksionon pas një ligj, pas një rregull. E shkojmë aty vetëm për hir të zgjedhësve. Po aty është turp të futesh. S'respektojnë asgjë. Sillen si rrugëçër. Qoftë me rregulloren, qoftë me procedurat, qoftë me fjalorin. Me të gjitha. Dhe ne shkojmë aty vetëm për zgjedhësit, për qytetarë. Me vështërsira të jashtëzakonshme. Ne dorëzojmë ligje, nuk i paraqesim sikur se ekziston, sikur nuk është parlament, por sikur është një klub i Partisë Socialiste. Parti krimi, parti droge.
Kjo është e vërteta. Kemi dorëzuar ligjin e ilustracionit. Nuk e paraqesim. Sepse votojnë amandamentin e tavlën ballës, i cili de facto i mbyll dosjet, nuk i hap. Nuk i hap dosjet, jo, jo, në proporcion, thot. Duhet thot që të kërkesa tjetë, në që të ipën dokumenta, duhet tjenë proporcion me interesin, që e përcakton Edi Rama. Po kjo është një aspekt. Aspekti tjetër është kemi dorëzuar rezolutën prej 3 muajsh. Sigur nuk jemi deputet. Rezolutën për genocidin Kosovë e mban Linda. Linda është një automate që zbaton porosit të Edi Ramës, që s'mund të mbaj kur, që parlament, që ka përcaktime statutore, në regulorën e parlamentit si veprohet. Nuk e ekziston. Të gjitha këto janë kanë një emër, Edi Rama. Ato janë vasal të ti. S'kem se merremi me to. Fare. Do të marrë me njëri dhe ky është Edi Rama. Ky është. Ky u thot shqiptarve që një udhëtimi i me charter kushton sa gjysmë e biletës së pararësit tim. Sikur shqiptar të hanë barë. Dhe nuk e dinë çdo thot, tu thosh me charter dhe tu thosh me linjë tregtare. Ky u thot çdo gjë shqiptarve. Punon ditën e natë me Vučićin. Çfarë bën tani? Tani falimenton të gjithë industrinë e birrës. Absolutisht, eh? Nuk e ka vend në botë që e bën këtë përveç këtij. Përveç këtij. Dhe e bën për vëllezrit Karić. E bën për birrën e Beogradit. Për Ballkanin e hapur. Pase janë 1.500 familje që ushqehen dhe që marrin rrogat në këtë industri, dhe që janë 100 milion të investuara, kjo nuk ka rëndësi për te. Ka rëndësi si që thotë sa e paguajnë, sa e peshojnë në para vëllezrit Karić, kompani të sankcionuara nga Bashkimi Evropian për lidhje të ngushta me Lukashenkon dhe me seksione në Bielorusi. Dhe tani, duhet të apsojnë këtu, edhe 1.000 familje tjera duhet të marrin çaklat, edhe të nisen me gomone, ku t'i qoj fati. Nuk mund tolerohet më kjo. Nuk mund tolerohet më. Letë thot shtëdoj, do përballet me qytetarë shqiptarë. Ndaj dhe, ne, e thash dhe njëherë, tani nisim betejnë. Kjo nuk është një betejë thjesht, por ju siguroj se këtë betejë do e fitojmë. Se kemi kaos të drejtë, se përmbrojmë interesa jetike, jo tonat, jo personale, por të çdo qytetari shqiptar, demokrat, socialist, i papartisht, çfarë do qoftë ai, përveç grupit të Hajdut Verilinas. Ata jo. Ata janë për të marrë një nga një dhe për shku atje ku e kanë vendin, me në krye Edi Ramën. Daj dhe në këtë harë kohor që kemi del me datën 12 nëntor, duhet bëjmë punën më intensive që kemi bërë në njëherë për protestën më të fuqishme. Tirana, me të madhë dhe të vogël, duhet jetë në rrugë. Po vjen janari, biznesit vogël i shtohet taksa 23%.
profesionet e tira 23%. T'ja mbathin dhe ata, më fali, t'ja mbathin nga Shqipëria dhe ata. Qa do bëjnë ata në Shqipëri? I falimenton. Njerës që jetojnë me vështërsi, por që kryojnë me qindra mijëra shërbime. Duhet ikin ata. Shqiptarët shpëtimin e presin nga ne. Shpëtimi shqiptarëve që qëndron në sakrificën, në guximin, në përpjekjen tonë. Le të thot ai ç'të doj. Ai e ka mbush kupën dhe duhet të qërohet. Ai që qëndron në pushtet mbi votën e dhunur, mbi vjedhjen e tmerrshme të pasurive. Nuk ka kryeministër në botë që mund të qëndrojë në karrige, kur dalin super skandale si ajo i djegësave. 420 milion euro, as një djekës nuk është në punë. Dhe paguën, çdo javë parat, për djekësat, se është nërmarje ti personale, është nërmarje agacit ti personale, Erion Velis personale, ata që thoni ju Gugace dhe, që janë do Bertire dhe Zoto, ata janë thjesht menagerët e këtyre, që janë ata, ku shuqon para me thesë atyre, ku të lanë këta më? Pra ati morin vetë këta. Kjo është e sigurt. Nuk do të kemi asnjë iluzion. Asnjë iluzion. Ndaj dhe duhet të bëjmë gjithçka për një start të fuqishëm të protestave të cilat janë në kohën më të duhur, më të përshtatshme dhe që duhet të çojnë drejt fitores. Ky monizëm duhet përmbysur. Ne nuk e pranojmë. Ky monizëm është regjimi më i rrymë që ka njohur shqiptarët pas regjimit të Enver Hoxhës. Ndaj dhe demokratët në këmbë, kudo që janë, e mundimshme, e lodhshme, me sakrifica, me dhunë, me terror, ndaj nesh, por ne do fitojmë. Ne do e përmbysim të regjim. Ky është shtet kashte. Ky është shtet droge, krimi. Urdhoni se si u shpërbë nga korrupsioni. Hakër ka kudo. Hakër të sulmuan dhe Kosovën. Po si futën do t'i gjëm në këmbë. Se ka mbrojtje. Se ka mure që mbrojnë sistemet digitale. Mure digitale që mbrojnë sistemet digitale. Kurse ky ka shpenzuar 200 milion, për mbrojtje i kanë vjedhë të gjitha në përxhepe dhe kanë lanë pa mbrojtje sistemet. Dhe që shumicën i vjedhin vetë këta edhe i nxjerrin në treg. Nuk ka, ky nuk është. 2500 policë kërkojnë të largohen nga, po, shkolla e policisë është nga shkollat më të preferuara sepse marrin certifikatë dhe ambathin të gjitha ata që marrin shkollën. Nëse e keni marrë vesh, u duhet se shkojnë atje, punojnë bodyguard, punojnë në manë, por është bërë shkollë e preferuar. Mbi gjysma e ushtarve, mbi gjysma e ushtarve në profesionist, kanë dorëzuar dorëheqjet. Sigurisht, se s'majnë dot familjet. Nuk majnë dot familjet, por zotrit. S'mbahet familja kur kryeministri harxhon 22 milion euro fluturimet veta. Kur kryeministri vjedh me firmë 100 milion euro për djegësa që s'ekzistojnë kurkum. Kur kryeministri ndërton rrugën 22 milion euro në një kohë kur kudo në Europë ndërtohet me 2 dhe 3 milion euro. Kur kryeministri ndërton shkollën
apo më varë se ti, me 5 milion euro në një kokur në Europë, me 5 milion nërtojnë 8 shkolla. Nuk mbahet. Ndaj dhe koha i thret sot demokratët më shumë se kur. Të ngrihen në lartësinë e guximit tyre dhe të fillojmë me datën 12 betejën e madhe kundër këtij regjimi. Këto ditë të nderuar kryetarë të pranishëm në këtë sallë, bashkë me kryetarët e grupeve, bashkë me anëtarët e grupeve, duhet detyrimisht të organizoni takime në çdo blok, në çdo rrugicë, në çdo rrugë. Të bisedoni me qytetarët. Të qartësoni se çfarë figurë është ky armik i shqiptarëve. Krizë energjetike, thotë. Sqaroni çdo njeri që takoni se Shqipëria këtë vit ka prodhuar fiks 100% të energjisë që konsumon. Dhe kjo është e dhane e zyrtare. Ka prodhuar 3.7 teravat energji. Lot bigjoz me energjinë shqiptarëve këy. Me vjedhje. Vetëm muajin e fundit ka bler 40 milion me një çmim 2 herë më të lartë se sa çmimi që shitet energjia në bursën e UPEX-it në Hungari. Po pse blen kështu? Se ndajnë para. Se ndajnë para. Gjithçka bëhet për të vjedhë në thes. Ky është i pangopur. Po ka ngopje, ky ka urrejtje ndaj njerëzve dhe konsideron vjedhjen si një virtut të ti. Mendon se pasuria publike, taksat e qytetarëve janë të ti, janë të shtetit, ai është shteti. Nuk ndodh kund të veprohet në këtë mënyrë. Edhe një herë, bleu energji 40 milion, po ta blinte në bursë, në bursën e Budapestit, e mirte atë sasi energjie me 20 milion. Ma i talët pedagogët, u thotë futu në grejë vdisti, bëni këte, bëni atë jam, thonë, si gangster, si njëri i zhveshur nga çdo lloj morali, si njëri cinik që urren shqiptarët. Se çka nga e gjeneron këte urrejtje nga i shqiptarëve, hajde me rëvesh. Por një gjë është e sigurt, që është një vasal i pështir, i pështirosur, i Aleksandar Vučić. Tani filloj të falimentoj njëri mas tjetër sektor, njërë bujësin. A e dini ju se nga Serbia ka ardhë, 1400 ton qumsht pluhur. Kurse në Shqipëri therën lot në mas. 16 litra sa shtohen një kilogram i qumsht pluhur. Dhe shqiptarët ushqehen me qumshtin pluhur të prodhuar në Beograd. Në një kohë kur kanë florën më të larmishme dhe përjedhoj prodhimin në të mirë që mund të ketë kush. Po ky, po kryon katastrofën. Po kryon katastrofën. Ska, letik i thop, të vi qumshti pluhur nga Beogradi. Në një kohë në 13-te ne ishim eksportuos qumshti, eksportuos qartësisht të qumshtit. Në çdo aspekt, ku çfarë do që të kapish, gjën vetëm të këqija që ky njeri i u bën shqiptarve.
nuk le metod pa përdor për t'i përzën nga vendi tyre. Ose t'arzojmë të njëri, t'i tërgojmë vendin, ose t'ikim të gjithë edhe t'i alëshojmë të i vetëm. Një gazetar britanik thoshte sot, shqiptar po e boshatisin vendin e tyre, dhe do mbeten vetëm oligark, trafikant, kriminel, po jo më nuk e braktisim ne. Do ta përzame diramen ne. Këtë keqet madhe që ju ka rash shqiptarve do të tërgojnë vendin ne. Nuk kemi ne, nuk shkojmë me tutje. E ka kap tani se do një pushtet, nuk marrin pushtet me dhunë. Ne do të largojmë ty nga pushteti njërë, do votojnë shqiptar të lirë. Ka filluar që tani, makineri shtetërore në zgjedhje. Kujdoja e ke bërë njërë atë, po t'jesh i sigur që kur ma jo. Po e bërë do e paguaj shumë shtrejt. Ne gjithë këtë betejor miqtë e mi, po e bëjmë për votën. Po e bëjmë si idealist që shqiptar të votojnë të lirë. Ky zdonë. Ky thot jo, vota jam unë, thot ai. Ashtu, edhe ne do i themi se çfarë është. Problemin tjetër që nuk e ndajmë, se prapë tek vota dalim, duhet bëjmë gjithçka për një proces primares shembullor. Duhet bëjmë gjithçka. Në tërsi procesi primareve në Tiranë eci shumë mirë, por duhet përmirsojmë çdo gjë që patëm procesin e primareve, që të mos kemi as të jemi sa më të sigurt, sa më transparent në procesin e primareve që do zhvillojmë për Tiranën dhe Shqipërinë. Komisioni i organizimit ka detyra të shumë transishme, por bashkë me ju do përcaktohen rregullat më transparente. Do përcaktohen qenat e votimit. Do përcaktohet numrimi më transparent i votave. Kandidatët do kenë komisionerin e tyre në qofë se dëshrojnë ose përfaqësuesin. Natyrisht partia ka përgjegjësi për administrimin. Por ne jemi në këtë proces, duhet bëjmë gjithçka që çdo kandidat të di se çdo vot që është hedhur për te është numëruar me korrektesë. Në mënyrë që pas këtij procesi, ata në mirë kuptim të plot të shtrohen edhe ai që fitoi, edhe ai që nuk fitoi, në faktor transishëm të fitore son në kundër Erjon Velis të këto zgjedhje. Të mos lejojmë kursesi që gara jon për defekte të krijoj sherrë, të krijoj dasira. Në asnjë rast, ju duhet jeni garant më kryesor të integritetit të kësaj gare. Vota, ju duhet jeni gardian të mbrojmë votën, se ne po bëjmë betejë me tjetrin që shkelmon votën. Por këtu brenda ne duhet jemi model. Duhet frymëzojmë shqiptarët me qëndrimin tonë ndaj votës, me procesin që realizojmë, me transparencën që dëshmojmë. Unë këto kisha, kam shumë besim se shtatë korriku do tjetë
një sukses i zbet në krahasim me suksesin e 12 nëndorit. Në dorë kemi këtë punë. A ishte një sukses i madh, por ky tjetri duhet të jetë më i fuqishëm, më i shtritshëm dhe më të madhin që ka pa Tirana në tërë kohrat e saj. Tirana këtë pret. Në këtë mënyrë ne ndezim sirenat e shpresës në mbarë Shqiprinë. Ju falenderoj dhe ju përshëndes.